Antarët e Këshillit Bashkiak të Lëvizjes Socialiste për Integrim në Këshillin Bashkiak të Tiranës zhvilluan një digjes publike me ekspert dhe arkitekt për projektin e rindërtimit të sheshit Skënderbej në Tiranë. Në fjalën e tij, kreu i grupit të këshilltarëve të LSI-s në Bashkinë e Tiranës, Shezai Rokaj, theksoi se këto dëgjesa janë të rëndësishme për të marrë një vendimarrje në interes të qytetarëve. Ne duam që ky projekt realisht të bëhet i qytetarëve, realisht të realizoj ato elemente të domosdoshme për një shesh të një metropoli. Ne mendojmë që të marrim mendimet e ekspertëve për këtë çështje. Nën kryetarja e Bashkisë së Tiranës, Brunilde Paskali, theksoi se krahas mendimit e ekspertëve të fushës, edhe qytetarët duhet të japin mendimet që vendimarrja të jetë në interes të tyre. Do të ketë një stend në sheshin Skënderbej të vendosur, ku mendimet e qytetarëve pasaj do të kërkohen të reflektohen. Ndoshta këto mendime tuaja, unë do doja që ti bënim në një dokument, grupi këshilltarëve tanë ti paraqiste zyrtarisht pranë Bashkisë së Tiranës për të vendosur dhe ne ato për të dhënë mendimet tona. Të pranishmit në këtë digjes dhanë sugjerimet e tyre mbi ndërtimin e këtij sheshi. Çështja e transportit përsëri, po jo në këtë rast lëvizja automjeteve, transportit publik. Pra, a ka një stacion? Bashkia e Tiranës të organizonte konkurse për studentët, se shohim që janë studiot tuaja që projektojnë Shqipëri, jo, ne mund ta bëjmë dhe vetë. Për mua personalisht shoh që në këtë plan nuk ka pas shumë kurajo arkitektonike për të vendosur ndërtesa dhe për të përcaktuar këtë kufi shumë qartë. E pranishme në takim, drejtoresha e politikave dhe edukimit mjedisor në bashki Diana Mile, theksoi se mendimin e arkitektëve dhe ekspertëve të fushës do të bëhet e mundur që sheshi të kthehet në shërbim të qytetarëve.